Me Ervis Xhafën, trajneri ekipit ul si një të Erzenit. Profesor i klubit. Mirë se u gjeta. Profesor, një detyrë re, ju shikojmë në këtë neshë. Po, në pamundësit në gjendën gripale të trajnerit, si profesor i klubit, bëra pjesën asistentit. E kishim përgatit neshën, me thonë drejtë, kemi përgatit e marrë shumë seriozisht. Është për herë parë në histori që është ndërtu U21-Superliga e Erzenit. Është merit e ish presidentit Durit. Dhe kontributi imi shumë malë dhe i justit shumë malë nga të dy. Përveç i Steri dhe Pjetrit, gjithë janë kanë arishës në ekip. E përgatitëm shumë mirë ndeshën, kishim 4 ditë që kemi vërsëku ndeshën Vllazninë. E kemi marrë seriozisht U21-Superligën, urem është i pikë shumë në vleshëm, pavarësisht se mund ta kishim fituar ndeshën. Po është gjithsesi duke menduar që jemi në Shkodër me Vllazninë, është pikë shumë e vlefshme për ne. Edhe pse drejtuesi i klubit ju pam shumë aktiv gjatë ndeshjes, më ndoshta është një pasion që mund të zhvillohet në vazhdimsi. Tash jemi ne edhe në pjesë më të madhe, jemi miq dietë këtu, po e kam pasion që i vogël. Edhe ndje, po them edhe herë kam duke marr intensivisht me U21-Superligën. Edhe mendoj me pak kujdes mund të përmirësohemi nga ndeshja në ndeshje. Me vështirë drejtuesi i klubit apo trajner? Së di. Si të tjetë ardhme juve? Nuk i di personisht, të alim kohës. Unë e ardhme ime është pa Erzeni, zemrën e kam kërë Erzeni. Si do që tjetë brenda, jashtë, i koordinator, menedjer, shërptor nëmër një Erzeni. Ndo është edhe ishe më mirë shërptor nëmër një Erzeni. Ku ketë nevojë Erzeni. Një kampionat që nuk vinë mirë për ekipin e parë, por duke që me kalimi e javë dhe patil surprizë. O, miku im, ne qëse profesor Fizi vjetë ta që duhet ngrisin libret, këtë vit duhet ndigjen libret. Ndosha, do shërët flasë, nuk e di, do vi një moment që t'ullim flasim, e kemi ndërtu ekipin me datë 28 gusht. Pra kemi pasë unë, Delelize dhe Zotin Nëll, pas një tjetër. Kështu që, unë, Delelize dhe Zotin Nëll. Ku synon Erzeni këtë sezon? Po, do t'jemi me kom togë, gjithë dim që kampionati është i gjatë, edhe U21-Superliga do t'i shërbi, jo rastisht e kemi ngrejt, jo rastisht kemi kontribu shumë, që e kemi marrë dhe shumë seriozisht të t'i shërbej ekipit parë dhe personalisht vendi 5, vendi 6, ndoshta vendi 4 dhe ishe rritje shumë e madhe, po t'u ishim 4, dhe ishe fitore për ne. Me që keni ndjekur shumë? Dhe juftoj shiak në fesën që s'dojt dalin dhe në 4. Me që keni ndjekur shpeshera dhe Vllazninë, po si e me ndonë e të? Vllazninë është djep i futbolit shqiptar, unë para 3 vitesh, e kam ndjek gjithdo ndeshe, kam marrë nga shiaku, gjithdo ndeshe kam marrë. Dhe i gjerë që ka qenë këtu prezent, çdo ndeshje dhe vitin që e fitoj të udo. Unë kam simpati për ekipin, për emrin e Vllazninës, për ekipin. Ju uroj më të mirën, ju uroj më të mirën, nuk kam çfarë të them tjetër. E shikonin katër që finalistë Vllazninë. Po pa diskutim, janë disa ekipe që, se nuk në fillim në disa analistë, mund të ndosha edhe Skënderbeun se shikoshin, po nuk i di, është gjatë kampionatit. Është hap kampionatit, besoj. Falinderit. Falinderit me pikë pritëm.